Prej më shumë se 10 vitesh, degëzimet e kanalit të ureve të larta që përshkon çdo lagje të Durrësit nuk pastrohet. Banorët shprehen mjaft të irrituar pasi afrimi i sezonit të verës dhe rritje temperaturave e kthejnë këtë kanal dhe mbeturinat që hidhen brenda tij në një rrezik për familjet e lagjes 13. Shqetësues sipas banorëve është fakti se një pjesë e kanalit është e bllokuar nga ndërtimet që ngrihen çdo ditë në këtë zonë dhe pjesa dërmuese e familjeve i derdhin ujrat e zeza në këtë kanal. A keni probleme nga ky kanal këtu? Kemi, ka ja 10-15 vjet nuk është pastruar. Ka miza, miskonja, edhe mika, ujtin e trashe edhin tu, edhin kanal, së është pastruar. Gjithë pislike tu, shife, vetë shikoni. Po me fëmijët, keni probleme këtu? Bin kalamajt, bin topi, shkone e marin. Ja pisliku madhë, shife, urna. Unë këtë fëmija ati, e kap me dorë, ati është pislik. Ça themi më? Zdi se ça themi, nuk dalim dot, nuk dal dot në veran, vjen erë e keqe. Gjithë urejt i edhin këtu në gjithë në kanal, urejt e zezat, gjithë në kanal i edhin. Ujrat i kemi në përkëm, ujrat e qelbura i kemi këtu, kanalet të pista nuk hecën, ujti në vënd. Është pastruar ndo njëherë këj kanal? Asë njëherë së është pastruar, se është edhe i blokuar. Kam blokuar familjet, kam blokuar shpit, s'ka këtë pastruat. Keni probleme gjatë sezonit të dimrit që bieshi, ka përmbytje këtu? Ka përmbytje, ka në verë, ka mishkonja, ka qërbësira, shumë vjen erë keqe, s'del dot nga shpia. Me këto kanalet, faktike, neve jemi keqë. Gjithë ujrat e zezave përplasen në për lagjet. Këte kemi probleme matë, ashtu, matë vështirë. Pranaj, kjo duhet... Sidomos bashkia duhet të kombinoj me këta, që janë që i kanë blokuar këto kanalet, që i kanë ndërtuar mbi kanalet, kjo është një gjë shumë e vështirë. Është pastruar në njërë këj kanali këtu? Asnjëherë nuk është pastruar. Pjesa më e mirë e këtyre banesave gjatë sezonit të verës i ipen me qera për pushues të ndryshëm, për ajo me të cilën do të përballen turistët edhe këtë vit turistik, është këj kanali pa pastruar dhe era as pak e këndshme që ai lëshon.